Mi mbrojnë më mirë se merët miqë të nderuar në emisionin i pa varur. Në do dhe më të këzura e kërëvinisën, si që shikoni, kemi një litar me lak, potencialisht për të varur, kemi dhe një karike në cilën mund të jupim klaf e të varimi, për po ne vazhdojmë të jemi të pa varur dhe pse ka plasur lufta. U këtë emision e bëjmë me partnerit tim Kristiano Gjanari, cili trak-trak të ndroj plani që u të kaptonu që e ndodhet. E, pra nuk është robot, ju ka që luar dhe kompjuter kur thot fusti këto shifras që të që si në robot. Kristiano nuk është robot. Ja, të tam. E, jemi me ujën lajthiza, sot e kemi marrë format vogur, se emision e ka në kanë qërtuar, pëse kështë marrë me zamzane. E, po në pijej. e të gjithë të flasim, sot gjithë do të diskutojmë, sot, qëfar gjithë tjetër për luftës. se luftës. Ndodhëm një luft, ndodhë bota etmeruar, e të meruar, e panikosën në një luft pashtu dhe shqiptarët. E, mua mund të më akuzojnë sot për shpërndarje të jo panikut, pa të kundër të panikut, duke disë si quet, as optimizm, as eufori nuk i them do, se nuk është ajo. Por, bota sot është duke jetuar, ose më sakt, më rizikës me se vetë lufta, është psikoza e luftës, të dashur vlesër dhe motra shqiptarë. Hapni televizorët, hapni portale dhe zhdo të gjeni. Luft, Ukrajina situ, tanke, bomba, uh, ufol, dhe të kë lufta bërthamore. Putini ka bërgati raketat, përëndimi për gjitëgjët, ka që të vrarë, gjakë, kësi do të bëhet, bisedime, dhe njërës e nuk merën me ato gjërat me halët e përdiqme, nuk merën me qumshi, me vezën, me qmimet, jo. Merën se që tha Putinit, ati po a i si aktheo Putinit, gjëgjë është tipike shqiptare dhe jo vetëm. Sepse, që të bëhet një luft, në ratë parë duhet kemi psikosën e luftës, e cjera po kryohet, po kryohet në mënyrë të jashtë zakonshme, ditë pas ditë, orë pas ore. E sot ka rizik, po thëndë njerë, do të më akuzojnë, pse nuk përhap panikë? Pse ti je kundër panikut botëror? Botë dhe ka dhe plotë shqiptarë, hajvanë, të cilët, të pëse mërë me të qeshur më, apo qaj një, ka, ka njërë se e marë me të qeshur këtë punë, po mirë, po e morë me të qare, ndalojmë do të luftën, e përsa i përket panikut, duat ju të regoj që ne e dënuar të kur për panik. Kristiano, gazetarët i e mbanë, më ndurë do, shpërndajmë panik, policia ndoj që i gazetarët pas tërmetit dhe Covid-19. Pra, kur gazetarët kanë thënë do një gjë që do të ndodhë, kështu do të ndodhë ashtu, do bjerë tërmetu, thaj, njërë pritet i të tërmet tjetër, i morën gazetarët së komisariat. Ndërsa për Covid, nuk jam shumë i sigur se për Covid ka qënë kërëminisë, që ju e mba në mund, e dirama, ky që kemi në mandatin e tretë, do të kemi me jetë gjatë i shau, do të kemi mandat pas mandati, a ka thënë që nuk do të kemi ku do të fusim të vdekurit, do kemi gropa, do të kemi më dhjetë të vdekur nga Covid-i. Se të nëjë njëri? Me atë psikos lufte, me atë psikologi lufte, sot jemi sërish sepse që njerëzit i mbash të shtrunguar, e të shtrunguar të të kemë frikë. Po së patë frikë, së kjo është njerëzimi. Me që jemi këtu të kë, kjo paniku, kam dhe një kod për hajgare, për qyfyre, ka qenë edhe një djalë njëherë, urdo, dili është, tërme të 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 bëllë, arestohë të të më të veçarë në golenë, thotë alemon të banor të nërto parlamë. Dhe këtu do thotë jeshtë edhe më hajvanë, se tërmeti të të lajmëron njëri, nuk është një që që po vjenë, tërmeti të të shkundë, dhe në qofë se ty të thronë, po bje tërmet, të, dhe ti thua, mua më, më, më kapi paniku, dhe dole, do thotë që e ja hajvanë. Në rrasë më të virë, me që atë, qeveria e di më mirë këtë Unë mendoj që në këtë pjesë në luftës do të hymë, natyrisht duke marrë me pjesën më qesharake dhe më gazmore të luftës, sepse gjëja më tragjike për mua personalisht në këtë luftë është që asgjë që gjithçka është komike. Gjëja më tragjike është që gjithçka është komike. Asgjë nuk është serioze. Dhe ne do ta marrim pikërisht kështu, jo seriozisht, pa mërzi se është tragjike që nuk është serioze kjo punë. Po, sidoqoftë, mes nesh ka nga për shkakun që për hir të se po bëhet një sulmi agresion janë me viktimën, pra janë me Ukrajinën, dhe kam vëndë e flamujtë Ukrajinës. Ka nga ta që janë kundër Rusit, e u rejnë Rusit në koncept, dhe për këtarë sëjë janë kundër Rusis në këtë luft. Ka nga ta shumë shqiptarë që janë pro-Amerikanë, me që Amerika është kundër kësaj lufte, janë me Amerikën dhe kundër Rusit. Ka nga ta që kanë frikë se i vjenë lufta këtu, plotë, dhe janë kunder të gjitha. Ka nga ta, si puna e ime, po një minoriteti vogël, që e ka marrë me lezet të punë, sepse është një gjë pavarësisht nga ne. Do më thonë, bët luft, bët luft, do vim tek nes, do vim tek nuk e vendosim do të ne të gjordë. Edhe pse ne kemi mundësi që të vendosim gjordë, da shumë gjatë emisioni, po në fundë fundë, ajo që ne duhet shumë mërësi të gjithim halët në këtë kontekst, në këtë konjukturë pëtrore. Pra në qofë gjithë janë luft, të shdo hamë, ku shdo mbjellë, Dhe i themi njëri tjetë, ore, si të organizojemi ne këtu, që të kemi bukë, të kemi gjërat, të kemi veshje, si si djetë, jo, a vjen lufta, a vjen lufta, po në këtë kusht, kur të gjithë po shtë rëngonë, kur jam vendosur sankcione këte, sankcione ande, e, e kishim të pisa komike, letë vazhdoj me komedin e kësaj gjë, e dini ju që në një nga filmat komik për e kartonave, në qënë kësh parashikuar vite për para, po shumë vite për para, thonë, 20 e gusur para, kjo luft. E dini, nuk e dini, urdo, ja, Manzir Kristiano, e papesueshme, ja, si The Simpson, do me thënë The Simpson, parëshikuan pushtimin rus të Ukrajinës. Vëlezër dhe motra edhe kartonës bërë edhe kovë di, dhe të pak të nga plot njerës të mënqurë që e dini që parë një viti që kjo luft do të fillon dhe. Pse do të fillon dhe kjo luft? Mos e ja thonë njerë, mos thonë që tharë mirë, Unë përndaj e veç këtë të doktorit, sepse më je për kompetencë. Unë të shumë njërës i ka vendosur vetës dhe dhe stituj. Avokat, profesor, doktor. Duhet, Dhe doktor Armiri e dinde para një vidi se shumë profesor kanë thënë që Rusia do të amari rajone e Donbasit. Do të amari, po si do të amari? Pa miratim dhe përëndimit? Jo, përëndimit do të alejoj që e gjithë këtë të adrë, gjithë të loj, si që nështë adhe Simpsona dhe Simpsonate, kanë parashikuar, do bëni me luft, që të duhet qatë bëhe mori qeni këtë gjësendik të tu. E po flisa për pjesën e ne që do të bëjmë në këtë luftë, apo jo, ke pjesë e komedisë. Pjesë e komedisë është që përveç do marojmë në këto thështë e themet. Kini parasur që ekranë në shizën, nga më gjesi në darë, ka shumë pak gjëra tonat, lokalet. Ka vetë se, waa, këshë në shuar kajshë raketa, waa, këshë në gjëluar me këshë në gjërë, vetëm duke parë luftën atje. Halët tonës janë, adhe tona e për mregulli, Shqipëria ka bërë hapa të rëndësishme për para. Do më dhe një gujtojt që kure ka marë Edi Rama e, qeverin, na paralemërë për një gjithë tragike, tha, e ka shpënë, tha, Sali Berisha, drejtë të umnerës Shqipërin, tha, dhe borgji jashtë, i ashtëm, ishte 60-70% në kohën e Sali Qenit. E në regjimin e Ramës, dhe ishim buzë greminës, nuk është batu të ime dhe shumë e vjetë, po kemi bërë shumë hapa për para. Nga 60% ca... <coughs> e Covid që një, nga 60% që e kishtë e lënë sa li borgjin e, e brëndshëm, ju të regojë se ku e ka shpëm Shqipëria, e Edi Ramës në dhegjën e ti, borgjin e brëndshëm. Ma shikoni pak, Kristiano të lutën borgjin e brëndshëm presin Shqiptarët në ethe, të sa janë botë në vitin uh, 2023, pra mot, Shqipëria pritë të ketë borgjin më të lartë publik në rajon. Më të lartë publik në rajon. Pra, nuk jemi a ujore, do të jemi të parë në rajon për borgjën e brëndshëm. Ju do thoni, po mirë, sa liu e la 6,7%, po në esaj kemi ne të, të ramës, do me thënë, atërë në vitin 23, vëndi pritë të ketë një nivel të borgjit publik për 73,9% të produktit të brëndshëm bruto. Do me thënë, qofë se ke 100 lek, 74 lek janë borqë. Dhe jemi të parë në rajon. Do thonë ju, po të tjerët, po përshonë, Kosova ka 22% borqë e brëndshëm. Bosnia, të dyja këto, dhe edhe Kosova, edhe Bosnia ka mbër lufta, 22% Kosova, Bosnia, në falë, 35% borqën eh, publik. Ne jemi të parë, 74% Mot du ta kemi. Sepse ora nuk është turp, lypja faqen e zez ka. Mos kthimi nuk të lë pa gjë. Pse pasaj të vinë të marrin, ata që janë borxhi vinë e ta marrin sovranitetin dhe gjithë gjërat e tjera, por ne kemi Amerikën që na mbron. Edhe ne me këtë borxh, ma saksoni pak ë, ma mbani mend. 74% avërsisht. Po, bravo Cristiano rrëtë 74% prodhimit bronë shumë për të është borç. Por ne, në këtë borç brëndshë, me këtë borç të bronë kemi aqë fuqis të thujem të urin të putinit, në këtë luftë. Për da e them që do të marë pjesa komike e kësaj lufte, sepse për fatin tragjik asgjë nuk është seriose dhe asgjë nuk është seriose. Apo jo? E di që e thash dy herë Kristianu ishte i qëllimshme, është ë, stilistik quhet. Asgjë nuk është serioze dhe asgjë nuk është serioze. Në këtë, në gjithë këtë karagjozlog të, të madh tragjik, se ka jetë njerëz që humbur ka para të humbura, ka jetë të transformuara dhe e gjitha është një teatër, jo komedi, më falni. Është edhe komedi është serioze. Është një gallatë e madhe. Është një tallje mendere gigante, E shikoni, më nëzirë pak atëherë e kristianove që do debat, ta përmë këshu me debat, si urdhoni. A Ape të gjithën që ta lezojëm, nga ngrirja aseteve të Putinit, të mbyllë i apsirës aerore për avionët të rusë, ministrat gjatë liston sankcionet e mara nga Shqipëria për rusin. Edhe thonë ju që nuk është serioze gë punë. Do me thënë Shqipëria, Shqipëria, me 74% të produktit të bëndë bërëndë që mbrudo borqë, ka marë sankcione nda e Rusis. Po qdo të i bëjmë në Rusit? Pu! Ma le zonë që, lajmi këshu si që keni, e keni të Balkan Web, po? asgjë nuk shtojnë nga vete se unë nuk di. Unë e kam deklaruar, jam një një i madhë, nuk di asgjë, gjë, po shkoj bëjmë kërkim në dur dhe gjithë moni gjejë. Dhe më shikoni këtu se qëfarë thotë, ministre, jo në jashme, shdo të, si do të ja mbledhim në Rusit? sankcionet ekonomike përfshin masa kufizuse në financë. Pra, ne rusit masa kufizime në financë. Kuptojnë. Energi. Rusi është produsi tret i treti naftës dhe eksportusi i dytë në botë i naftës. Ne e kufizojmë. Transport dhe teknologji. Do me thëmë, ne që në Mars du të lëshojmë satelitin e parë, Rusi ka vajtu ka dalë hapsirë para Amerikanëve, me ju e mbani mëndë me juri ka Edhe në teknologi, ne do t'i vëmë embargo. Në sektorin e energjis, Rusi ke parasysh është dhe eksportu gazin në gjithë Europën, Rusi, do të ndalohet shqitja, furnizimi, transferimi ose eks, eksporti në Rusi, pra që ne të eksportojmë Rusi, i malrave dhe teknologjive specifike për rafinerin e naftës dhe do të vendosen kufizime në ofrimin e shëbimeve për kace. Pra, ne do të athymë në mesë rusin, rusin shkret, që si shduket në gjithat të prodhim gazi e nafte, me përmanë i dyti në bot në eksportim në naftës dhe i treti në prodhim, neve do t'i ndalojmë eksport, ne do t'ndalojmë eksportin ton dhe nuk do t'i qojmë atyre teknologjisë specifike për rafi, dhe dhe rafinerin e naftës. Ne si që rafinojmë naftën ne vla, jo rusi, por nuk ka kines që e bërë. Dhe ne këtë praf do t'ja presim, rusi të ngeri dhe naftë do t'i ngeri të shru lumë, sepse ne nuk do t'i qojmë. Dhe, dhe do të vendosim kufizime në ofrimin e shërbimit për kacë. Pra, ne asë shërbim nuk do t'i apim rusit. I në sektorin e transportit do të ndalohet eksporti që mbulon malra dhe teknologjin në industri në aviacionit, pra neve nuk do t'i qojmë ruzve malra që ndimon në teknologjin e aviacionit që i prodhojmë ne, e din ju, dhe hapsirës, pra paisje që janë për pra ato të, të hapsirës që i prodhon Shqipëria, Dhe do të ketë një ndalim për ofrimin e shërbimeve të sigurimit dhe risigurimit dhe mirëmbajtjes në lidhën me ato mallra teknologjike. Pra, Rusit harrojnë të teknologjin e përparuar tonë, nuk ja eksportojmë. Do të ndalohet gjithashtu ofrimi i asistencës teknike dhe financiare për katecë. Ka tash në sektorin e teknologjisë, ju e dini ne jemi, jemi lider në botë. Ne kemi patur 10 statore nëse kujtohet dita inovatorëve do të vendosë e kufizime të më në eksportin e mëndë, në në fishtë, dhe në dhe maden, në madhra me teknologjitë sa këtu, të sakture, në, në, në përmirësime e teknologjitë, të cilë atot mund të kontriboj në përmirësime të teknologjitë rusë, pra ne nuk mund të qojmë teknologjin tonë që mund të përmirësoj atyre euh, përmirësime e sigurisë në mbrojtje dhe... Ne nuk do të ishesim armë rusit, besoj me 2-3 lafe. Kjo do të përfshi produktet të tila si gjysëm përquesit ose teknologjin më të fundit. Pra, ne teknologjin më të fundit të ambajnë për vete. Rusit jo, thot, orë të gjatë shka në këtë shkrim. Dhe më të e të mërë shme do t'i bëjmë rusit. Gjë e dini që ne spitalet e kemi krenarin ton. Ju në spitalin ton, cop, cop dhe të montojnë morë. Atere, së fundi, jemi duke punuar për ofrimin brënda mundësive tona të materialeve ushtarake, ne do t'i qojë materiale ushtarake, dhe spitalore Ukrajinës. Do me thënë, në qovë se Ukrajina ka hale me shëndetin, lali, ke mbau nën e moskifrik, ka qënë se nëllit no, thoshtë se ke dhjem në Amerikë, po ju keni Shqiprinë, vla. Shqipria do t'i gjëndet, do t'i bëjë spitalet e Ukrajinës, si që së utërë. Pa pikën e problemit. Apo jo, Atër, këtëve ke pjesa serioze e asaj që nuk është as pak serioze dhe as gjë nuk është serioze në këtë luft e në këtë gjithë shka që luhet në... po fakti është që luftrat e tjera më bërë pak më skrupulose më këtëm kështë pak media, pak informacion dhe duke është në gjikante të mëdha ndërko nga që ka shumë informacion talë e menderes shfrën nga gjithë anët dhe delë Shqipëria që indalon eksportet e veta drejtë Rusis dhe do t'indaloj dhe teknologjin e fundit e eksport rusis, teknologjin hapsinore dhe ushtarake dhe të aviacionit. Shqipëria do të apengoj. Teknologjia e aferimit naftës nuk do të të qojë rusve. Kuptoni ku jemi? Pse? Dhe kjo do të ambaj fjallën, të jene sigurt. Nuk do të të qojë asë një nga këto pajisë rusit, se s'kemi. Dhe e ka thonë të drejtën. Ore nuk do të... Ka rezikë ka thonë në Amerikanve. Në pafshi kjora, po i qua atyre satelit ose po i qua atyre tyre raketa rusve. Nuk i qojme, ka thënë. Dhe ata kanë thënë, po ke, jo, kemi, jo, s'kemi, po nuk i të qojmë. Se a i që ka i ziu, e ka këtu, kërëministri Italis, ma nëzirë në qikë, kërëministri Italis, urdo, shqitja e këpuzve ku që ka prioritet më shumë, se pika pika do të thotë që se sa... Lidrët e bëjes në shënjesër për sankcionën dhe Rusis, shpërthejnë akuzat pas deklaratës kërëministri Italian. Dhe kërëministri Italian i ziu, nga që prodhojnë këpuz luksi, edhe shkojnë Rusi, Ishte dhe, ma sigur t'i linim këto këpucët guqit të shkojnë e ti. Jo, i kanë thënë ata. Po kë ka e prandaj e diskuton. Ne s'kemi asë gjë dhe prandaj, jemi të qeti, themi ruzit Nga ne, që thoshtë shoku e verë. Hë, s'kene për të marrë gjë. As teknologi u shtarake, as teknologi apsinore, as për raketa, iqo iqo, të vdisni. Dhe mbi të gjitha as për rafinimin e naftës, nuk ka rafinimin naftës, digjo, se ne edhe përdorim naftë të të, të Edhe duke lexuar lajmet për naftën, Kristiano shikoni ç'po nxjerr Kristiano. Ja, ma lexoni pak. Nafta arritet mbi 105 dollar pasi Rusia sulmon Ukrainën. Çfarë <të> pritet të ndodhë në tregun shqiptar? Atëherë, pasi e lexova kështu ë një rreth, ë një rreth mos vete të më keqja, në fund fare lexoj. Shqipëria ka rezerva për 3 muaj. Dhe më thonë, ligji ja do kompanive që të kënë tre muaj që në rast lufte të mos blokohen. Të kontaktuar nga monitor, pra që është një media prestigjose, aktorët e tregut, këta që luaj naftën, thanë se Shqipëria në bas të ligjit ka rezerva për tre muaj, nëse situata përshkallzohet, atere, qmimet e naftës do të vijojnë të rriten dhe e gjithë vëmonde do tjetë në qfar, drejt, qfar drejtimi do të marë konflikti. Pra, duhet të shojmë nga po shkon shi gjeta, për të parë se sa doritet nafta e të tjerët. Edhe vazhdojmë, aktualisht në tregun vëndas, nafta është një verit rekord prej 192 lekësh, 194 lekësh. Pra, këtu varion, nuk ka shkuar 2000 lekës i që bëta larmë. Rishikimi i fundit është bërë kur nafta në burs të me 90 dolar për fuqi, këtu thot 105 dolar. Ajo, importuësit po hojnë se nëse tendenca rritë, rritë se vazhdo në bursa, shtrejtimi më tejshëm i karburante në vëndë është i pashmakshëm. Më kuptoni? Ne vërtet nuk i të qojmë rusit teknologi naftë rafinimi specialist, Po dhe rusi nga anë tjetër duke u gjëndër në ngusht i shkreti, do rrisi naftën, se si nuk ka eksperiencën ton. Edhe në këto kushte, ore, pimpongë kjo, rusi një, ne një, Po që bëjmë ne? Shqipëria, më kujtojët aje filmi me ata partizanët shqiptarë që venat ishulli grek kap një spionin, koqon, e thot Kadri Roshi. Ishulli do të pushtohet, nuk seme pavler, seme pavler. Ju kujtoni se në gjithë këtë arenë në botërore janë vetëm fuqite mba, është Rusi, është Amerika, është Kina. Jo, jo, babaj të atër, Stanislavski ka thënë, nuk ka rol të madhe të vogël, ka aktor të madhe të vogël, dhe në këtë loj global e Shqipëria është një aktor e madhe. Leta themi drejt. Ore që ko, po bëhet luft, me thënë drejt nga përfshirë superfuqit, po kushe zë qitë? Një aktor i madhe, si që Shqipëria, ma nëzirë pak të lutën, urdoni. Kshilë e sigurimit të këbës, votorë e zolutën, të këtu s'ka si gjë kshilë e sigurimit të këbës, ka votorë e zoluta gjithë jetën e ti. Pa shikoni. Propozuar nga Shqipëria dhe Shqipëria, ministra Gjaqka e tjera e tjera. Bota nuk do të eshtë. Pra Shqipëria ka propozuar një rezolut të kshilit sigurimit kome dhe bashkuara. Mund të ketë në një, si ata që të të në pjëtësorin që kanë gjirë kërë ministri Edi Rama, shumë ndërruar dhe për për rolën e ti edhe në arendë dërgomtare, që thotë, ka njërës që mendojnë se, ka njërës që thonë se, edhe këtu ka njërës që thonë se, e bënë Amerika dhe i thotë tyre, o, thuaj ti se të dalin nga ty. Në fakt jo. Mendja e shqiptarëve, njëra të gjithë botën. Dhe Amerika për këtë mendje të shmor shqiptarët, e themi të vërtetën apo. Propozuar nga SBA dhe Shqipëria. Pse s'u çua një antar tjetër Këshillit të Sigurisë të OKB? Pse s'u çua India? Pse s'u çua Kina? Po jo. Çoj Shqipëria se Shqipëria ka vizion, Shqipëria ka shef konflikte. Ai më rafë vaje me udhë. Ne rusin e kemi përzonë herë. Jo se duket si auiu, në vitet 60 kur erdhi Krushovi, kush e përzuri? E keni parë dhe filmin Ball për Ball, keni lexuar dhe Kadaren te dimërve të mis madhe. Para bëtha rusi, fapi morëm dhe nëndecet. Me shapka ka i kur rusi përnda natës. Këshë ne i njojmë situatëm, këmëto, është ideja që është i përvojë, plako. Dhe neve, pra ne kemë propozuar këtë resolutën që të mos, mos i dhe të dhe tjerët, këmëto, dhe besoj që zgjida do tjetë nga Shqipria. Zgjida do të abirë Shqipria, unë jam 100% uh, i bindur. Bile kam parë dhe shqoqerin civile shqiptare që është mobilizuar dhe shqoqeria të thymë brinjët, shqoqeria civile shqiptare të thymë brinjët kërë mobilizuar. Dhe kam parë të ambasada rusa edhe më bom mishi, vetëm se zduke tani se është natë, po, disi më shbërë, ma tërgojë në blonë, në që kur më blohën atë a, Kristiano, jo luft, protest pra në ambasadës rusën të Iran pas pushtive dhe Ukrajinë. Dhe kjo shqyria civile duke u mbarë me këto gjona ndërkombëtare, kuptoni, që mund ta ndalojnë luftën këtare. A mund ose duke më pak, por në rëndësinë e tyre janë shumë. janë shumë sepse këta sigurt mobilizoheshin për çështjet e Shqipërisë, për çështjet e hallet e këtu. Shqipëria do ishte Zvicra, po nga që kjo shoqëria civile shqiptare merret me këto çështje globale, me thon drejtën e ka neglizhuar pak i kalon pak pas dore vëndin, edhe i ka ikë vëndin nga durët. E di pse, në këtë foto, kalon qik të lutem, urdo, shikoni pak foto, a ja, ape? Ajo që është me, ato që janë me rath, janë tre kula gjigante, ndërtuar mes tiranës. Këta t quna të tu janë, qëqëria civile dhe kamerat atje sa të dush. Këtu të dashur vrezër e motra, qëqëria civile ka pas me në vend kjetër, edhe duke qenë se ishtë tutuar me gjona tjera, u pushtua tirana jo nga rusët. Dhe kjo ishte e keqa, guptonë, ata që pushtu tiranën, ishin vesh me roba shqiptarë dhe flisit si shqiptarë. Dhe këta nuk i pikasën dhe pushtu me laqe me mistrinë dorë, të bërë mesin e tiranë, se bërë beton dhe tiranë, kretësisht pa e tushme. Këta ishtë duke u marrë me qështë një dërgontarë, shqëqëria civile edhe këtu mbaron këtu me, me luftën, ka e si këtu i kemi vend tjetër protestojnë për luftën, Shqipëri kukullat vazhdojnë, sepse shoqëria civile shqiptare mere dhe gjithë shka, vetë me jetën e përdismet shqiptarë, jo, sepse shoqëria civile shqiptare, që të mari në financim duhet tjetë në rrymën e kohës, në rrymën e kohës ka financime, ngrije shkundrë kukullat dhe gjembilaja, që që bëmë mirëri urte, bute, plot tigani, do të thoshin njërës të mënqër, shi si më shkon dora vetë më kërë po, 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 po. E, jemi tek kë komedia, pra, është tragi komedia që po zhvillohet dhe mos e merë një seriosi nuk është serioze, asgjë nuk është serioze në këtë teatr të madhë, në këtë skenar, që vetë në fushën e gjërimi dhe ka shumë të madhë dhe aktorët dhe ka të vërtet, dhe ka ushtarë për e vërtet. Shikon një qikë, tuën që po bët një luft e madhë, një katastrofë humanitarë njërës që po vriterë. E unë shof lajmet, lajmet e fresta. Ma nëzirë qik bilancin e luftës kristiano. Ape, ape të lutem. Sulme duke rinë dhe dani 352 viktima. 352 viktima. Kuptoni se të merë. Të merë. Ka që vdesin të kënem 6 mojë aksidente automobilistike. Që që bilancë luftës, me thonë drejtën. E mirë, Po, i bje që ata qendë që sërmojnë me raketa, që rinë basë kompjutere, duhet të jenë vrar një 5-6 veta në këtë luft nga rusë. Jo rë jo, që ka bokërdia, më nëzirë që i tjetër, që është bërë me rusët. Bilanci i fundit nga Ukrajina, kemi vrar 5.300 ushtar rusë. Falma, bërë një pak të bilancin e luftës ju. 352 Ukrajinas janë vrar, 5.300 ushtar rusës tëtë. Ore, me rusët me huj po e sulmojnë Ukrainën se s'po marr vesh. Do të thonë, nëse u ngrit bota mbar, e pse <coughs> Rusia e rrethoi me tanke, me pajisje të gjithë Ukrainën. Në fund fare që kanë aq të përgatitur, të pa përgatitur ushtarët rus, sa që janë vrar 5300 ushtar pushtues. Lerin e mos e me këtë ritëm, pra nga i mi ushtarë në ditë, Në njëmi ditë, pra në tre vjetë, do vritë e një milion rusë. Ju betohen, për tre vjetë, lejni se do vdesin vetë. Dhe pa mobilizuar Ukrajina tamam, mamë, se kur fillojnë mobilizuar, do në zirën lakuanera, ujn e zi, të pi pak uj me që u kujtuam, të pi pak uj unë, e këtë vetëm pas pak sekondave, për të vazhdoj po ke pjesa e komedisë. Vetëm pak sekonda.